Не реагирам ја никако. Јас само отргнав. Тој до неј за што стоеше ми викаше, вика, женско е, пуштете ја, пуштете. А немавте намера? Женско е, пуштете ја, и ја потегнав и ја тргнав на страна, за да нема проблем таму. А немавте намера да ја повредите? Ако имав намера да повредам, и која тргнав, веќе уште ќе она. А би се извинили на неј за? Зашто да ја се извинат? Zdo të rëgna vo ta modgjusë. Këto arsjetime nuk i kaluan tek prokuroria themelore. Plaku që të roqe zvarë në kuvend ministrën e mbroqës Radmila Sheqerinska, do gjukot për vej për penale dhun, vej për penale që mund të dënot prej 3 deri më 10 vjetë burg. Pes përfundim të procedurës setimore, nga gjukata themelore Shkupi 1, është ngritur pa di penale për të dishuarin. Personi në fjalë akuzohet se në ngjarje që ndodhën në kuvendin e Maqedonisë, ka kryer dhunë të ashpër ndaj deputetës të cilat e ka tërhequr zvarr për flokë. Se i dyshuari rrezikon periudhë të gjatë para grilave, e konfirmon dhe avokati Agron Haliti. Jam dy nene në kodin penal të Republikës së Maqedonisë, të cilat e trajtojnë këtë problematikë, e ajo është nene 384, e cila është për pjesëmarrje në turn dhe dalim të personave zyrtarë në kryerjen të detyrës së tyre, e cila sankcionohet, do më thonë dënohet me burg prej 3 muaj deri në 3 vite për pjesëmarrësit, në jeni 385, pjesëmarrje në turn e cila do të kryen vepra penale, vetëm për pjesëmarrje, do më thonë nuk flasim për lëndimet të cila do t'i shkaktojnë, vetëm për pjesëmarrje do të dënohen prej 3 muaj deri në 3 vite. Sulmuesi ministrës Sheqerinska u xhirua nga ekipi televizionit 21, një javë pasi ndodhën trazirat e kuvendit. Ai kaloi në parkingun e kuvendit, ku ishin prezent një numër i madh i forcave policore, por ai nuk u arrestua. Odluka vo korist.